faktike shqeveria shqiptare nuk ka bërë gjë tjetër veçse e ka ndihmuar qeverinë italiane. Ne faktikisht kemi ndjekur edhe një fushatë denigruese ndaj qeverisë shqiptare dhe në një farë mënyre kemi dëgjuar edhe etiketime sikur qeveria shqiptare është një narkoshtet. Si da italiane, me si da italiane se kamera. Kemi dëgjuar edhe etiketime sikur qeveria shqiptare është një narkoshtet. Vete, e lëto në Europa? Sot, kryeministri Rama quhet si i një kriminel, sepse shumë kanë ndryshuar kur qeveria vendosi të vijoj bashkëpunimin me qeverinë e re shqiptare, si kundër kishte bërë edhe me 5 qeverit e tjera. Dhe do doja t'ju thoja, t'ju thoja mirë kryeministri Rama, sepse në fakt nuk është ai pra shënjestra, sepse italianët e kuptojnë. Po italiani, italiani, po si veçan italiani, më e kam të. Janë mirënjohës qeverisë, janë mirënjohës popullit shqiptar. Se si do t'ja është problem, se qere, një zote di. Ne vetëm kaqë mund të themi. Grazia prej teje, e in bocca al lupo ande nga Brindisi.